Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krashnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Këtë javë jemi duke përmbyllur me debatin për ngjarjet të cilat ndodhen në Gjilan, e ku nga një anë zyrtare mbetën të vrarë 5 anëtarët e familjes Blaca. Do sjellim shikues të nderuar një përmbledhje të ngjarjeve të asaj se çfarë ndodhi në Gjilan, por si gjithmonë, ekipi shkon me tutje, duke gjurmuar raste të tjera ku armët zyrtare kanë marrë jetën e policëve. Do sjellim historinë e vetvrasjes në Polici në rajonin e Firizajt dhe dëshminë se mjekët e kishin paralajmëruar policinë e Kosovës paraprakisht se Polici mund të kryente vetvrasje me armën e tij zyrtare. Rezultatet tregojnë shikues të nderuar se askush nuk ishte marrë masa për ta parandaluar vetvrasjen, e po ashtu rasti nuk është hetuar për mosveprimin e institucioneve. Në pjesën e dytë të emisionit do keni mundësi të ndeshni në reportazh i cili flet për një mekanizëm të parandalimit të ekstremizmit të komunën e Gjilanit. Mekanizëm ky, i cili është krijuar gjatë implementimit të strategjisë për parandalimin e terrorizmit. T'ju rikthejmë shikues të nderuar në vëmendjen tuaj ato çfarë kemi raportuar në emisionin e kaluar. Aty kemi thënë se policia e Kosovës ka probleme të mëdha në mënyrën se si i përzgjedh dhe teston për aftësitë shëndetësore policët e vet. Për fat të keq shikues të nderuar, mosveprimi ka pasoja të mëdha. Valdete Blaca, punonjës e policisë në Gjilan, dyshohet se vrau 4 anëtarë të familjes së saj e në fund vrau edhe vetëm. Ngjarja që tronditi Gjilanin sot debatohet për formën e krimit, pa u trajtuar shumë mekanizmat të cilët policia e Kosovës i ka për të garantuar që aktet e tilla të parandalohen. Pistat e hetimit në Gjilan janë të shumta. Policia, e cila ishte e parmatosur që nga viti 2017, ka arritur të marrë armën nga rafti ku ajo ishte duke e ruajtur. Se si arriti ajo ta marrë armën, kjo është ende mister. 4 reprorë të policisë janë suspenduar për t'i hapur rrugën një hetimi të zhvilluar nga Inspektorati Policor i Kosovës. Rezultatet pritet të dalin në ditët në vijim, por shikues të nderuar, dilemat janë të mëdha. Ekipi ynë ka kërkuar të intervistojë prorët e stacionit në Gjilan për të marrë nga ta një qëndrim për ngjarjet e për të zbardhur nëse ata kishin mundësi të parandalonin ato çfarë ka ndodhur në Gjilan. Por një gjë e tillë nuk na është lejuar. Me vendim të policisë, atyre është mbyllur goja deri në fund të këtij procesi. Duke ditur se të gjithë janë marrë me Gjilanin, me rrëfime se çka ka thënë Tezja, çka ka thënë Daja apo çfarë kanë publikuar të tjerët në Facebook, ne kemi vendosur që për Gjilanin të flasim në emisionet të tjera, për shkak se nuk kemi dashur të ndërhyjmë në pistat e hetimit të cilat është duke i zhvilluar prokuroria. Do udhtojmë për në Ferizaj e në shtime për të sjellë dritë për një ngjarje tjetër të rëndë, e cila mund të ishte parandaluar nëse policia do kishte vepruar sipas udhëzimeve të një doktoreshe, e cila i kishte paralajmëruar policinë që polici Muhammed Feka për shkak të gjendjes së tij psikike mund të bënte ndonjë akt të dhunshëm me armën e tij zyrtare. Do udhtojmë për në Ferizaj për të kuptuar se si ndodhi ngjarja, si u vë të vrau polici dhe si një doktoreshe kishte telefonuar policinë disa orë para ngjarjes për t'i paralajmëruar se polici mund të kryente akte të dhunës me armën e tij zyrtare. Atje do të tentojmë të kuptojmë se pse policia e Kosovës nuk kishte reaguar dhe nuk i kishte marrë armën zyrtare policit, edhe pse kishte pasur një paralajmërim prej anës së doktoreshës, e cila kishte kontrolluar policin disa orë më parë. Dosja të cilën e kemi marrë në prokurorinë e Ferizajt tregon se polici Muhammed Feka kishte vrarë veten me 30 qershor 2016 në shtëpinë ku ai jetonte. Dosja e cila është dorëzuar në prokurorinë e Ferizajt është dosje e pastër dhe pas një element të veprës penale apo keqpërdorimi. Ekipi ynë ka zbuluar se një javë pas ngjarjes në stacionin e policisë në Shtimje ishte nisur një debat i madh në mes punonjësve të këtij stacioni. Aty ishte diskutuar një telefonat të cilën e kishin pranuar stacionin nga doktoresha Ardiana Isufaj, e cila e kishte paralajmëruar policinë se diçka e keqe mund të ndodhte. Por telefonata ishte injoruar. Arma nuk ishte marrë nga dora e policit, ndërsa akti ishte kryer ashtu siç kishte paralajmëruar doktoresha. Sot doktoresha Ardiana punon në QKUK dhe deri më sot askush nuk e ka kontaktuar për ta pyetur se si ishte trajtuar informacioni i saj. Aja ka pranuar të flasë me ekipin tonë, duke na lutur që pamjet vizuale të saj mos t'i publikojnë për shkak se nuk dëshiron ta shqetësoj familjen e saj. Rrëfimi i doktoreshës do na zbardhë detajet se ajo e telefonoi njërin nga komandantët e policisë për ta paralajmëruar për ato se çfarë do të ndodhnin. Unë veç
me komandantin, muj me të rejt, nuk e di qka është, qështë është temni, as kush qase, nuk di saktë se unë gatë që 2 vite bënë që nuk punoj atje, dhe nuk e di, po jo atje mune me ullumtu në ditare, janë krejt, apo më kupton, kur ka ndodhë kjo punë edhe, kur ka marrë trajtim mjekësor, edhe kur unë e kom uzull sa herë të psikiatri, apo më kupton. Unë që kam thonë komandantit, unë mendoj që ky njeri nuk duhet me pas armë. Edhe që e kom uzull të psikiatri, edhe kom thonë se kam frikë më s'po mundet me bo diqka. Apo më kupton. Qatë ka thonë aj? Unë e specialiste normal shumë qenë, aj më ka thonë do të marrë masa, do të ashonë, në tonë tani ka ndodhë nësë, që nëse zgabojt mas nësërën, ka ndodhë rasti, unë e kam dëgju mas nësë. Veç me ta bo dhe një pytje, atë ka kontaktu dikush prej policie, prokurorie për... Jo, absolut, asë njëherë kërë. Rrëfimi i doktoresës do duhet të ishte pjesë e hetimeve të cilat janë zhvilluar nga prokuroria e Ferizajt për këtë ngjarje. Jemi këtu në prokurorinë e qytetit për të gjurmuar nëse në dosje është shkruar ajo çka na ka thënë doktoresha. Në datën 30 qershor 2016, të rreth orës 22, është njoftuar prokurori kujdestar që ka ndodhur një vetvrasje, sipas informacioneve të para ka ndodhur një vetvrasje në fshatin Caralev, pikërisht zyrtari policor Muhamet Feka ka bërë vetvrasje. Pas marrjes së këtij informacioni, në autorizuar gjitha njësitë relevante, të kanë shkuar në vendin e ngjarjes, njëkohësisht edhe prokurori i çështës ka shkuar në vendin e ngjarjes. Kanë bërë shiqimin e vendit të ngjarjes, pastaj trupi pa jetë i zyrtarit policor është rrjedhur nga ana e Institutit Mjekësisë Ligjore për obduksion. Kjo domosdoshmë ka ndodhur me 30 qershor 2016. Pas kryerjes së autopsisë trupit pa jetë të zyrtarit policor, kemi pranuar raportin e autopsisë dhe në bazë të raportit të autopsisë dhe hetimeve të cilat i kemi kryer, intervistimi e disa dëshmitarë, prokurori i çështës e ka mbyllë rastin me raport për shkak se nuk ka gjetë elemente ndonjë vepre penale apo veprës penale të shtytjes. Doktoresha Ardiana Isufaj na e takuam dhe na tha që e ka thirrë stacionin policor në shtime dhe i ka thonë që më ju larguar me këtij zyrtari policor. A keni këtë informacion? Prokuroria nuk ka pas njohuri lidhur se përket këtij informacioni. Domthonë nuk kemi njoftuar. Edhe në bazë shkresave të Londrës nuk kemi ndonjë informacion se është njoftuar prokurori për rastin apo kujdestari për këtë informacion. Çka është dashur me bë policia ose komandanti i stacionit? Nëse eventualisht ne kishim marrë këtë informacion, ne kishim autorizuar inspektoratin policor që mi marrë veprimet hetimore menjëherë me ju marrë revolja zyrtare. A ka mundësi tash prokuror me bë diçka në këtë rast për mos veprim? Me qenë se ka kaluar një kohë bukur e gjatë, domethënë 4 vite, nuk ka mundësi ligjore që të mbijë ndonjë veprim. Edhe përkundra asaj që na nuk kemi në shkresat të Londrës absolut asnjë fakt që zyrtari policor ka vujt ndonjë smundje nga ndonjë smundje. Doktoresha na tha që e ka thirrë komandantin e stacionit të shtime dhe atij ka thonë që duhet më u largu arma për shkak se vun prej një smundje dhe për shkak të gjendjes së tij tron. Ato janë procedurat të brendshme të ministrisë punëve të brendshme, respektivisht në këtë rast komandanti i stacionit, që nëse ka pas këtë informacion ai ka qenë dashur të ndërmend ndonjë veprim. Ajo thotë se zyrtarët e qendrës të mjekësisë familjare në shtime e kanë pa gjendjen e këtij, e kanë trajtuar një kohë gjatë, po kërkush nuk ka marrë veprim. Unë nuk mund të deklaroj lidhur me këto pyetje tuaja për shkak se nuk kemi pas informacione të kësaj natyre. Shikues të nderuar, dëgjuat fjalët e prokurorit. Nga lart po shihet se policia nuk e ka njoftuar prokurorin për ato çfarë ka ndodhur në komunikimin me doktoreshën. Nga policia kemi kërkuar sqarime se pse prokuroria nuk di asnjë informacion për këtë telefonat të doktoreshës, e po ashtu se nuk ishte hetuar kur nëse dikush kishte përgjegjësi për mos reagim. Policia na ka ofruar vetëm një përgjigje me shkrim ku ka thënë se kanë pasur informacione dhe kanë kërkuar që polici të dërgohet në ekzaminim, por pas sqaruar pse ati nuk ishte marrë arma me urgjencë, por ishte pritur që ai për 2 ditë të paraqitej e të shkonte në kontrolla zyrtare tek mjekët e policisë. Me datë 29 qershor 2016 kemi pranuar shkresën kërkesën nga komandanti i stacionit policor në Shtime për caktimin e ekzaminimit mjekësor në shërbimet shëndetësore në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë në Prishtinë, ku edhe ju ka caktuar termini me datë 30 qershor 2016.
Kjo kërkesë është bërë pas njoftimit nga ana mjekëse CKMF-s në Shtime, ku zyrtari policor ka bërë një kontroll mjekësor me 29 qershor 2016. Më datë 30 qershor 2016, ora 9, nga ana e prorit është ftuar në stacionin policor për ta dërguar në drejtorinë e përgjithshme të policisë në Prishtinë për ekzaminim mjekësor, por sipas e prorit, i njëjti ka deklaruar se është me fëmijë në automjet dhe duhet të shkojë në spital në Prishtinë për ta vizituar të shoqen. Pasi e njëjta ka qenë shtruar në spital dhe pasi të kthehet mund të shkojnë për ekzaminim, si dhe përfundimin e procedurave tjera të parapara ligjore. Pas këtij takimi zyrtari policor më nuk është paraqitur dhe fatkeqësisht të njëjtën ditë, 30 qershor 2016, rreth orës 22, kemi pranuar informatën se ai kishte bërë vetvrasje në shtëpinë e tij në fshatin Saralev. Një polici i Kosovës kishte vrarë vetën në qershor të vitit 2016. Para ngjarjes, një doktoreshe kishte paralajmëruar policinë e Kosovës që të merrej arma policit, por kërkesa e saj kishte hasur në vesh të shurdhër. Madje ekipi në zbuloi shikues të nderuar se prokuroria e shtetit nuk ishte njoftuar fare nga policia për këtë situatë. Se kush e fshehë informacionin kjo mbetet të zbulohet, ndoshta pas hetimeve që duhen nisur pas këtij emisioni. Në fshatin e lindjes takojmë babain e policit, edhe familja nuk është njoftuar për ato çfarë ka ndodhur para aktit të vetvrasjes. Ju jeni baba i Muhametit. Baba i Muhametit jam. Apo na tregon çka ka ndodhur? Ako note ka tragedja. Do me thonë një nip i rrugës shkoj, i tha, o Bati Muhammet, atë sa akşam. Akşam tash të me horë buk, po kishton, që se shtash për që kanë hinë banje, që tash be. Djali këj rrugë, është mu të poshtë, a janë gjithë shkollëve, edhe i kish pas ra. Që të, më në anë, e kish pas. Me çfarë arme ka bë vetvrasje? Me alti vetë, e ka pas alti në vetë, me 10 sekundë. A u kondi kush prej policisë, prej shtetit me ju vetë, çka ka ndodhur, çka dini ju për këtë punë, pse ka bë vetvrasje? Ma zalla, hiç, kush nuk ka konën. Jena në sime ku vija di, kush në derë që të më vetë, kuma a kush të au, dikon në ju, hiç, kush. A është që kjo shtëpia në cilën ka bë vetvrasje? Në qëton shkallëve për tjetë, ka që poshtër ka pas banje, në shkallëve për tjetë, ta gjoki, me orë me vetë. A ju kanë ndihmu diçka policia? Jo, mërë shpare. Hiq. A ka pas fëmijë? Po 2. Njënë e konë 10 vjetë, 12, njënë e konë 5 të ashtu. 2 ti ka fëmijën atë me vetë, e gruja halo, o të mjekue, front. Një vlok ishtë posa e gruja, së për në fokë. Po. Se me paskon djemë që të adi, gruja tira dhe që atë vjetëm ishtë djemë, bëti. Po shme kështyre. Shikues të nderuar, mbesim me shpresën që rasti i Gjilanit të ashtu ai shtimes të hetohen deri në fund. Të paktën presën që informacioni që sonte dham të jetë pistë të re për ta hetuar se kush nuk veproi për të parandaluar krimin me armë zyrtare. Siç e paralajmëruam në fillim të emisionit, tani po vazhdojmë me temën e dytë e cila flet për sistemin e ndërtuar në komunën e Gjilanit për trajtimin e të rikthyrëve nga zonat e luftës. Gjilani është njëra nga komunat e cila ka avancuar në ndërtimin e aktiviteteve të cilat synojnë parandalimin e ekstremizmit të dhënshëm në këtë rajon. Mekanizmi referues është një organ lokal ku bëjnë pjesë komuna, Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë, Drejtoria Komunale e Arsimit, Këshilli i Bashkisë Islame, Qendra për Punë Sociale, Qendra për Punësim, Qendra Mjekësisë Familjare, psikolog dhe aktorë të tjerë. Grupi i cili mbledhet të paktën një herë në muaj kanë detyra të ndara për trajtimin e rasteve në parandalimin dhe trajtimin, duke pasur sukses në disa raste ku janë parandaluar të rinjt të bashkangjitën grupeve terroriste. Roli i këtij mekanizmi është parandalimi i personave të hershëm që supozohet që devijojnë në radikalizëm ekstrem apo në ekstremizëm. Përbërja e këtij mekanizmit është prej thuajse gjitha institucioneve lokale dhe qendrore që janë në komunën e Gjilanit dhe janë jashtëzakonisht aktiv në punën dhe angazhimin që ata e bëjnë. Që sa kohë funksionon ky mekanizëm? Është digon para 5 viteve, nëse s'gaboj.
Shpeshkojnë marrëdhëniet mes institucioneve që janë të përfshijmë këtë mekanizëm? Marrëdhëniet janë jashtëzakonisht mira, takimet janë mujore që i mojmë si mekanizëm, identifikimin e rasteve varësisht se ku ndodh edhe ku hetohet mirën personat edhe e trajtojnë personat kompetent, nëse vetëm për marrë si shembull, nëse evidentohet ndonjë rast në shkollë, fillimisht mirë detyria arsimit me atë problem. Nëse e te i kalon, është okej. Nëse nuk e te i kalon, rasti vjen tek ne si ekip edhe si grup, ne e trajtojmë, mëjmë e thonë e parandalojmë, kështu që nëse kemë efekt pozitiv, nëse jo janë instanca tjera, institucionet e drejtësisë, që nëse nuk ka përparim apo nuk ka ndonjë efekt pozitiv, atëherë rasti kalon te ta, sepse unë e thash edhe më herët, ne nuk jem ekip hetuese, nuk jem as polici, nuk jem as gjykat, nuk jem as prokurori, po jem një ekip i cili fillimisht punojmë për parandalimin e hershëm, e thash, të këtyre rasteve. Grupi ka sfida të mëdha të rikthyerit, jo gjithmonë kanë pranuar të bashkëpunojmë apo të flasim me institucionet, duke krijuar kështu sfida për vetë mekanizmin. Qa keni arrit me bo për këta që janë rikthyer, po edhe këta që i keni parandalu me u bo pjesë e luftrave të huaja? Po këta që i kemi parandalu janë kyç përmes Departamentit për Punë Sociale në praktika apo në startupa, ndërsa për këta që janë kthyer, Komuna e Gjilanit i ka ofruar kushtet mjaftueshme fëmijëve tyne për inkuadrim në institucionet shkollore. Domethënë, dikon rreth 5 familje në Gjilan që janë pjesë që janë kthyer prej luftrave në Siri, edhe fëmijët e tyne qoftë në institucionet parashkollore, qoftë shkollore, Komuna e Gjilanit i ka trajtu edhe i ka fut në sistem arsimor, duke mos e anashkalu edhe ndihmën përmes drejtorisë për mirëqenie për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, që ato familje furnizohen. Sipas informatave që i kemi na dhe Ministria e Punëve të Brendshme e bën një gjë të tillë, domethënë i ndihmon ato familje me ndihma të ndryshme ushqimore apo veshmbathje apo diçka tjetër. A keni pas vështirësi në trajtimin e ndonjë raste? Ka pas vështirësi, kryesisht te moshat e vjetra, te gjinia e kundërt, për shkak që është një hezitim i atyne e grave që të flasin edhe të komunikojnë me neve, po fati i mirë është që fëmijët e tyne janë të kyçur në institucione. Pra, nuk është keq me përmend që është pak i vështirë komunikimi me gjininë e kundërt në këtë rast, sepse nuk pranojnë me qenë në asnjë formë pjesë e diskutimit në mekanizëm apo krijimi hapësirave që ata na japin neve për mjë gjinë ndafër. Në renditjen e përgjithshme, Gjilani është në mesin e komunave që ka numrin më të madh të personave të cilët kanë udhëtuar për në Siri e Irak. Të dhënat tregojnë se nga shifra e përgjithshme, numri më i madh i luftëtarëve ishte nga Hani e Lezit, Kaçaniku, Vitia e Prishtina. Në këto komuna hulumtimet tona kanë treguar probleme veçanërisht në trajnimin dhe profesionalizmin e qendrave për punë sociale, të cilat janë të thirrura për t'i trajtuar të rikthyerit. Në emisionet e kaluara, shikues të nderuar, kemi treguar se qendra për punë sociale në Gjilan ka një staf të gjerë e të trajnuar fal këtij mekanizmi, e të cilët janë të gatshëm të trajtojnë dhe të merren me rastet e ekstremizmit të dhunshëm, e po ashtu trajtimin e personave të cilët janë rikthyer nga zonat e luftës. A keni pas sfida saj përket inkuadrimit në këtë mekanizëm referuese dhe cilat kanë qenë ato? Mekanizmi referuese ka kërkuar nevoja që të është përfaqësuesi i qendrës për punë sociale, sikur që është përfaqësuesi i shëndetësisë, përfaqësuesi i komunitetit, i sigurisë, i bashkive fetare, i krejt institucioneve relevante, i gjyqësisë, prokurorisë e këtë këtu. Qendra për punë sociale gjithsesi është pjesë thelbësore e këtij mekanizmi, sepse gjithë mekanizmat tjerë, përveç asaj shëndetësor, e kryejnë punën e vet derisa kthehet pala ose janë kthy këto prej vendeve të jashtme. Tani me ne merremi, nëse ka nevojë edhe shëndetësia merret, por që momentalisht duke pas parasysh për strukturën e ekipit në qendër për punë sociale, është fat i mirë që kemi edhe psikolog dhe një numër i caktuar, bili është një numër në atë kuptimin e diskriminim pozitiv i femrave, se kemi më shumë femra se sa meshkuj, dhe kryesisht sfida ka qenë me këto femrat cilat janë të mbuluara,
cilët e ruajnë atë traditën, unë them se është traditë e vendeve arabe, nuk është ajo që në gjatë formë kërkohet ndoshta, s'du me u fut në to, por që e kemi angazhu psikologën dhe është marrë me, përveç që kanë identifiku policia që ne kanë referu si rast, edhe rasti është dokumentu për shembull me dokumentet letën e ftimeve dhe ekstraktet lindjes. Tani intervistat i ka zhvillua psikologja e qendrës për punë sociale, edhe normal që i ka obliguar që në zyrën e saj t'jenë të duken komplet pamja atyre dhe dihet me kanë bisedohat, sepse kur bisedoj unë me to, ose dikush prej zyrtarëve gjinisë përshkollore ka problem me umor vesh me ta. Normal që përjetimet e tyne janë trona, ne kemi mbi gjitha breng fëmijët e tyre, i kemi që mundohemi të ofrojmë terapi psikosociale në mënyrën më të mirë të mundshme për me mujtë me ata me të i kalue sa ma letë atë krizë, ato katrahura që i kanë përjetuar atje. Deri me tani e keni ndonjë shifër të caktuar sa raste i keni trajtu ju si qendër për punë sociale, cilët jeni partner në mekanizme referus? I kemi gjithsejt, përveç asaj që e kemi biseduar edhe më herët edhe jemi mundu me parandalim, këto që janë kthy nga Siria, i kemi 7 familje, me gjithsejt 24 antar, dhe duhe përfshi edhe një rast që kemi një nanë me fëmijë, burris cilës është duhe vujt burgun, si pasoj aktiviteteve që ka bëha, ai është parandaluar fatmirësisht, por që është zonë me vepër edhe ne trajtojmë edhe atë familje, por që 7 familje me gjithsejt 24 antar janë duhe marrë shërbimet sociale të nevojshme në qendër për punë sociale, përfshi edhe terapitë psikosociale, përfshi edhe asistencën sociale dhe këshillimet me të cilat ne merrem si punëtor profesional. Platforma e komunës së Gjilanit për të trajtuar e parandaluar ekstremizmin, por edhe dukurit negative po del të jetë suksesshme, veçanërisht në trajtimin e nxënësve të shkollave të mesme. Vetë fakti këtyre rasteve është mjaft sfidues, më kujtohet një rast kur është dashur të intervenojmë në bashkëpunim edhe me Policinë e Kosovës, ku realisht në asë institucion jemi prezentu si Drejtoria e Arsimit, duke mos e përfshi Policinë e Kosovës. Kjo informat ka arë prej prindit, për shkak se rasti ka refuzuar të dalë edhe nga shtëpia, edhe ne në bashkëpunim me Policinë e Kosovës kemi shkuar në shtëpi duke u interesuar për faktin pse ai nuk e ndjek mësimin. Fal këtij bashkëpunimi, pasi kemi shkuar në shtëpi, kemi arritur që atë person ta bindim edhe pas një periudhe mjaft gjatë kohore që ka ndajt shtëpi, kemi arritur që ta bindim ta rikthejmë në shkollë. Si ndohen rolet brenda mekanizmit referues, varësisht për një rasti që e merr informacion? Varësisht për rastit, nëse ka të bëj, nëse është nxënës i shkollave për shembull, roli im është që të punoj direkt me kujdesarin, drejtorin edhe prindin. Kosova ka rikthyer nga zonat e luftës mbi 150 qytetarë, ndërsa problemet në trajtimin dhe parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm janë veçanërisht në nivelin lokal, ku komunat nuk kanë pasur kapacitetet të ndërtuara për ta trajtuar fenomenin. Kapacitetet e krijuara në Gjilan nëpërmjet mekanizmit e kanë përfshirë brenda vetes edhe Bashkinë Islame si pjesë e grupit që do të merret me trajtimin e të rikthyerve, por edhe me parandalim. Këshilli i Bashkisë Islame edhe para themelimit këtij mekanizmit, me qenë se problemet globale kanë prejkë edhe komunën tonë, pra ne kemi ndërmarrë masa nëpërmes xhamive, gjithsesi punëtorëve, imamëve nëpër xhamia, me ligjërata ndryshme, gjithashtu i kemi quhe qarkore gjithë imamëve që të shfrytëzojnë çdo vend dhe çdo hapësirë ku ka publik që të flasin rreth atyre zhvillimeve të asaj kohe që janë më evidente që fatkeqësisht kanë prejkën edhe komunën tonë. Pra me themelimin e mekanizmit referues, Këshilli i Bashkisë Islame ka quajtur 2 antar vetë atë që janë shumë aktiv, pra për ta dhe kemi pas edhe lavdata edhe për institucioneve tjera, ku ato raste që janë raportuar në këtë mekanizëm
pa marrë parasysh ndonjë nxënës apo ndonjë nxënëse apo X personi që kanë pa që nuk ka sjellje të rregullta ashtu siç bashkëmoshatarët e vet, pra anëtarët e Këshillit Bashkisë Islame, gjithsesi kryeimami dhe sekretari i Këshillit në atë kohë, pra kanë shkuar dhe janë takuar me ata persona dhe janë munduar që të tregojnë që feja, udhëzimet fetare, vetë Zoti Kurani i Kerim, porositë profetike, pra nuk janë të asaj natyre se si e kanë pas marrën me një eufori, pra që të marrin pjesë në luftra të huaja. Unë mendoj që ato mund mas mirti me raportue edhe organet komunale, por që s'paku ka të raste antarët e Këshillit Bashkisë Islame ku kanë marrë pjesë janë rezultuar si suksesshme dhe ata njerëz që nuk kanë pas sjellje po them normale me bashkëmoshatarë dhe shoqërinë e tyre, pra kemi treguar sukses në ato raste ku jemi kanë dhe kemi marrë pjesë. Përpos komunës, policisë, bashkisë islame, në mekanizmin referuar janë pjesa dhe qendrave punësimit, e cila synon të ofrojë mundësi punësimi për personat e prekur nga ekstremizmi i dhunshëm. Drejtor, që një kohë gjatë funksionon mekanizmi referues në komunën e Gjilanit për parandalimin e ekstremizmit edhe terrorizmi ose dukurive negative. Cili është roli qendrës për punësim në këtë mekanizëm? Po që nga themelimi i mekanizmit të referues, ne si zyre e punësimit jem pjesë e këtij mekanizmi. Unë jam antar i mekanizmit të referues që nga themelimi e këndej, dhe jemi mundu me dhënë kontributin ton edhe në takimet e rregullta që kemi pas, po dhe në ndonjë rast që është referuar te ne. Deri tani për kontributet tjera që i kemi bën në kuadër të mekanizmit referues, që na si institucion më tepër jemi marrë me çështjet të reintegrimit të ndonjë rasti të referuar te ne, kemi pas një rast të referuar, cilin e kemi trajtu, e kemi përcjell për aftësim profesional, në qendrën e aftësimit profesional, në një prej qendrave të aftësimit profesional, dhe pastaj u kthye përsëri te ne dhe tani ajo është integruar në tregun e punës dhe punon. Dhe faktikisht është rjek prej dukurive të cilat ka qenë pjesë e një dukurie të tillë. Raste tjera deri tani nuk janë referuar te ne, po na gjithmonë do të jemi të gatshëm që të japim kontributin tonë në çështje të reintegrimit të tyre. Ani pse shikues të nderuar, mekanizmi promovohet si histori suksesi, në terren ka pasur probleme e vështirësi gjatë implementimit të aktiviteteve. Unë mendoj që duhet që gjitha shkollat, gjithë arsimtarët, pa marrë parasysh në gjithë Kosovën, aty ku shohin edhe shoqëria në përgjithësi, ku shohin ndonjë 3 apo 2 vjet pa marrë parasysh moshën e tyre, që dallon prej sjelljeve shoqërisë dhe bashkëmoshatarëve të vet, të raportojnë si në për shkolla fillore, të mesme, por edhe në shoqërinë dhe rrethin ku na jetojmë, që e shohim ndonjë njeri që po rënë i izoluar, që ka disa qëndrime që nuk janë në përputhshmëri me vendin tonë, me traditën tonë, po që t'i raportojnë në mekanizmin referues. Pra për herë ky mekanizëm referues është mekanizëm i preventivës që me bo preventiv për mes me morën ndonjë rrugë të gabueshme. Po ka pas sfida se dikun janë përmi 9 raste të trajtume dhe të gjitha rastet në mënyrë profesionale janë trajtu prej antarëve të mekanizmit referues, secilin atë aspektin e vet, edhe kompetencat e vet që kanë pasur dhe shumica rasteve janë tregu rezultate të mira dhe janë tërheq prej dukurive të devijante.
shikues të nderuar, trajtimi të rikthyrëve në Gjilan tregon një model tjetër të trajtimit të rikthyrëve. Padyshim mësime duhet të diskutohen e trajtohen nga komunat e tjera. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubrikën Policia dhe deri te premten e ardhshme nga unë Kreshnik Gashi, mos e shkelni ligjin. Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Alfa Kontrol, Alfa Oscar 10. Kolektiv informojmë na vendosur mbi kontrolli në rrethin të Ismeti. Një noma, pata shoferin e qarkullimit. Vëzni, gjomat ja hik, nuk I kini brez, ja hik gjomat, nëse të nuk konfisku vetura. Të ka do mirin tutna, jena një kontrol dokumenta të persona dhe të prunës. Me apsilimisht pa të qoferin dhe lejën e veturës. Orma! Alfa Kontrol, Alfa Oscar 10. Kolegna të bëni një njësi të qendrës, e kina një armë bojtë të palejë. Gjatë pikës kontrollet e kina ndalu këtë vetur, një personi ka pasur këtë armë me veti, që ku është arma, tash për procedurës me teme, më jep në jo, personi arrestu me këtë vetur, tash e dërgjojmë të jo. Kjo është